dhe janë dhënë një sëri dënimesh. Për këtë çështje, Sali Berisha ka bërë deklarat në darkën e asaj nate. Nuk është thirrur asnjëherë, as dhe një herë të vetme. Përkundrazi, kanë biseduar me mua të huaj, zyrtar të lartë të ndryshëm, dhe nuk ka thirrë prokuria e shtetit. Nuk më kanë thirrur asnjëherë sepse kanë patur frikë nga dëshmitë e mia. Sepse ajo ishte demonstrata më e dhunshme në historinë e vendit, dhe se ka deklarata të vendeve më të fuqishme të planetit se Partia Socialiste kishte agjendë dhune. Kishte agjendë dhune. Pra, agjenda e dhunës, dhe cili do që e hap, në sekuencat më minimale, shef aty Mira Gur, duke vërshuar drejt mbrojtësve të ndërtesës, shef Pluma në dritaret të ndërtesës, Vrima Plumash, shef Xhama Thyr në Gur, shef automjetët që duan të thyjnë derën. Pra, kjo ishte një protesta më e dhunshme që ka njohur vendi dhe ka një përcaktim ndërkombëtar që Partia Socialiste kishte agjendë dhune. Zoti Berisha, Strasburgu e ka konsideruar këtë ngjarje si krim shtetëror. Në rast se do isha thirrur. Çfarë është kjo ngjarje për Sali Berisha? Në rast se tani shikoj, lutem një minutë tani. Në rast se do isha thirrur, absolutisht do kisha shkuar sa herë të isha thirrur. Por nuk jam unë, janë ata që s'më kanë thirrur mua. Zoti Berisha, Strasburgu e ka konsideruar 21 janarin si një vrasje shtetërore e pazbardhur. Çfarë është kjo ngjarje për Strasburgu, Gjykata Evropiane për Drejtat e Njerëzit? Ti je, më fal me që ndjek këtë punë, a mos e ka konsideruar Sali Berisha vrasje shtetërore? Jo, mos e ka thënë Sali Berisha i pari para Strasburgut. Jo, një minutë. Jo, shiko, do të jesh për të qenë konsekuente me veten tënde. Jam unë që e kam, jam unë i pari që e kam konsideruar, që kam quajtur pasi, po që hym në këtë pikë, pasi një herë u tha se ishte nga afër, u bë ekspertiza, tha nuk janë nga afër, se kishte një ekspertizë kirurgësh, edhe nga kirurgët, edhe kirurgu ka mbrojtë edhe 2 vite përpara atë ekspertizë. Por ekspertiza tjetër të tregoj se ato nuk ishin ta nga afër. Dhe unë bazuar në atë e kam quajtur vrasje shtetërore. Që në fakt nuk zbatuar të urdhrat e prokurores së përgjithshme për ndalimin e Prit, ajo është gënjeshtër që thuti, ajo gënjeshtër, ato më djekesh ti. Jo, është deklaratë zyrtare, ka pas ndërmjetësim aty, ka pas një ambasador që ka ndërmjetësuar në çdo gjë. Kur do? Një minutë tani se po më bëni shumë pyetje. Anila, një sekond tani. Por serverat e kryeministrisë kanë klinike të cilat ufshin. Pse ufshin? Keni ndonjë koment për këtë? Kush? Nuk kam asnjë ndjenjë për këtë. Kryeministria nuk ka patur si kryeministri asnjë lloj serveri për vëzhgimin, në qoftë se Garda ka patur serverin aty, është punë tjetër. Garda në kryeministri, në presidencë, në ministri, kudo ka një zyrë. Ka një zyrë të vetën, sepse ata kanë përsipër siguri. Çfarë mbajnë aty është punë e tyre, s'është punë e tjerëve. Nga ta ke mund tjeni, të besoj unë çfarë ka ndodhur është hetuar. Është jetim i plot, i bërë vite dhe ka dënime përkatëse. Kështu që unë nuk jam thirrur asnjëherë, sepse edhe unë do t'jap çfarë di unë, pa diskutim. Ajo njoftuan sot për të paraqitur për 21 janarin pyetja e parë, pyetja e dytë. Cilat janë adresat ku SPAK mund t'ju njoftoj, sepse jeni personazh dhe funksionar publik dhe për këtë arsye nuk cënohet privatësia, t'i bëni të ditura. Dhe e treta, ju kanë informuar avokatët se ju mund të rrezikoni sipas ligjit të shoqëroni forcërisht për 21 janarin në rast se refuzoni sërish. Tani këto pjesën e fundit
duhet ta mbash vetë sepse unë nuk kam refuzuar. Pjesën e parë, unë kam një adresë dhe këta mburën për adresat. E vërteta është që në atë adresë kanë ardhur gjitha njoftimet. Ka një adresë, apartamenti im ka një derë, ka një hyrje, ka një adresë. Dhe çdo gjë që ka ardhur aty është firmosur, është pranuar. Kjo është një. E dyta, kam një zyrë. Kam një zyrë si kryetari i Partisë Demokratike. Në qoftë se në kush për sjell njoftim pa emër, po shkruan aty Partisë Demokratike, sigurisht ajo nuk është. Ju po thoni që mund të ketë ardhur ftesa në emër të Partisë Demokratike dhe jo në emrin tuaj? Unë nuk po them atë çfarë kanë thënë zyrtarët e Partisë Demokratike, unë s'kam pa asgjë. Dhe sot, a ju dhanë një Tani, këto njerë, asgjë s'kam pa. Po të kisha pa, unë vi çdo 2 javë, pse nuk do vijau? Apo, në fakt, ata që s'kanë ftuar mua, kanë pas një hall. Por tani, në këtë jetim me ftuar dhe unë absolutisht do vi të dëshmoj gjithë çka unë vi. Çfarë date ju lanë sot? Ju ftuan, ju vënë ndjeni për në cilën vi do? Këtë do ta mësoni. Keni durim, sepse urdhoni, ja, e shef që ata njoftojnë për para gazetarët se sa të njoftojnë mua. Ja, kjo. Jo, ka njoftu sa ty ishit, e bëri hamendësi, mos është premte. Jo, pikrisht këtë desha të di. Pikrisht desha të di nëse janë njoftuar mediat para meje. Ja, uro se si punojnë, si funksionon Altin Troplini. Pra tham verbalisht apo me shkres këtë? Tani, edhe një herë, urdhro si funksionon Altin Troplini. Çfarë ore keni të premte? Urdhoni si funksionon. Keni gjetur njëri më transparent se mua? Në çfarë ore keni të premte? A keni gjetur njëri më transparent se mua? Asnjë. Po orari Ju përshtes. Zotë Berisha në një Përse në protestojnë të para Ministrisë e Infrastrukturës dhe Energjisë, për sa kohë që zonja Balluku është zyrtarisht e pandehur nga SPAK,